Kemi xhamin e madhe e cila në fakt e ka kur themelin për 2012-ës afër postës madhe, afër ambulantës, që gjithë kush ka frekuentu Prishtinën e din ku është, e cila vjen me një projekt, kthehemi herët në kohë, në kështu ndukjet projektit. Qysh e cilëson mas pari vendin për qatë xhamin e madhe në qatë vend, në ndërtu? Që pozita është e gabueshme, është ashtu shumë e gabueshme faktikisht. Për shumë arsye. Më thonë, mas pari në aspektin urbanistik, më thonë vendosja është në një ashtu rrugë shumë të frekuentume, edhe madhësia cila është e propozuar për xhami është tepër e madhe për vendin, domethënë densiteti ose frekuenca e njerëzve, numri i njerëzve që kishin me ardhur aty, kishin me shkaktuar një kaos total në aspektin e komunikacionit. Mirë po, në aspektin arkitektonik po ashtu, keni ndeshje mes postës, arkitektura ekzistuese që është e fortë ashtu në aspektin arkitektonik e madhe, ka prezencë edhe me qit një për shembull xhamin ku kjo ka prezencën shumë më të madhe, më të fortë në relacion me çka është propozuar me xhami, sado qoftë që xhamia është faktikisht e madhe. Kështu që është sikur me qit me ushty dy sene në një vend që po janë nxojnë vendin tash edhe këtyre të tjerëve, domethënë nuk ka kur çfarë analize urbanistike, kur çfarë analize arkitektonike, kur çfarë analize të densitetit, të hapësinave. Mirë po, gjaja kryesore është që nuk ka kur çfarë analize me historinë, me kulturën, me traditën, me çka do me thonë me qenë ashtu feja islame për Prishtinën, ku janë ato indet e para, ku ka fillu, qysh lidhemi ne me të kalumen, qysh menojmë për të ardhmen. Më thonë, janë një numër i madh i elementeve të cilat nuk janë të analizume. Më thonë, mendoj që veç dikush prej ashtu hezitimit ose prej panikës që ne se kemi gjetë ende një vend, e kanë vendosur që okay, duhet të jetë këtu. Ose edhe prej aspekti tjetër që e kemi bo na si qytet, e kemi bo një gabim me katedralen. Vendosja katedrales, për shembull, edhe madhësia e saj është totalisht e gabueshme. Aty nuk o dosht me qenë, ose edhe nëse është që aty atëre madhësia, nuk është ai vend që ka vend për tonat volum të ndërtesës. Edhe një farë mënyre, kjo duket sikur me qenë një gjë politike, një inat, apo e jo një analizë e mençme, inteligjente, e tërthërt, që është për të mirën e komunitetit islam, për të mirën e gjithë qytetit. Më thonë, për atë arsye, më thonë, është një aspekt që është totalisht negativ edhe i paqëllum. Para se me do të folë për arkitekturën, cili kish me qenë vendi ideal? Ju keni një propozim kështu? Po, tash nëse ndërlidhemi, nëse më thonë, bëjmë analiza të qytetit Prishtinës, edhe po dojmë me i gjetë, hajde po thojmë 2, 3, 4 lokacione për xhamin e madhe, dhe tash gjithmonë kemi të bajdo më thonë për xhamin e madhe, ka me qenë kjo xhamia kryesore në kryeqytetin e shtetit tonë, më thonë faktikisht ka me qenë edhe reprezentuese jo vetëm në Prishtinë, po në botë, më thonë në botë, kjo është xhamia e madhe në kryeqytet të shtetit tonë. Më thonë ka rëndësi shumë të madhe, ka rëndësi monumentale, për atë arsye dhe duhet ashtu me ndërlidh me pjesën e vjetër të Prishtinës, ku kanë qenë celulat e para të qytetërimit të Prishtinës, ku kanë qenë, ku është qarshia, ku ka qenë qarshia, ku janë 3 xhamit, njëna mas tjetrës, ku është hamami, ku është tregu, një gjelbërt, që aty ka ndodh, ashtu ka fillu qytetërimi, më thonë, fshatarët kanë ardhur me shit me bo tregtin pazar, mirë po të njëjtën kohë me u fal, me kry një obligim, të njëjtën kohë dhe me u pastru. Më thonë në hamami ka pas vend edhe për mashkuj edhe për femra,
tjetrën anë ke pas qarshi, domethënë që ke taku ose ke bleu ose ke shit. Domethënë ato celulat e para të qytetërimit të Prishtinës janë pikërisht për shkak të fesë islame, domethënë për shkak të këtyne ndërtesave religjioze, ku tash, domethënë ai rreth, ajo mënyrë lëvizjes e rrethon një pozitë që për momentin është e lirë, domethënë është një tokë e Agjencionit Kosovar Privatizimit, është një tokë që është e rrethuar me këto shitore të gjithë përreth, cilat janë ashtu baraka që duhet nuk kanë, domethënë kanë karakter në aspektin e funksionit, domethënë funksioni duhet mbahet, po arkitektura është teneqe, domethënë që nuk ka kur çfarë esence për me mbajt. E tash plus në tjetrën anë, domethënë ai vend aty, domethënë xhamia e madhe mbas të këtyne programit cilin e kanë kërkuar edhe komuniteti islam kanë kërkuar që të ketë, domethënë këto shitoret. Domethënë tash mundemi kemi tregun ku faktikisht tregu ka qenë pjesë e jetës, domethënë pjesë tash kur ja ardhmë u fal, domethënë edhe ke bo pazar. Domethënë gjitha ato shitoret mund me pas tregun mes, mund me qenë një platformë, edhe domethënë me u ngrit, domethënë platformë ngritet një platformë ku si një pedestal, domethënë se pedestali e ka qatë kuptim që në pedestali qet një gjë me interes të veçantë, domethënë një landmark, një monument. Edhe aty duhet, domethënë me u vendos xhamia e madhe, po ashtu në njëjtën kohë, domethënë mundemi me zgjedh edhe një pjesë të problemit të komunikacionit, se ajo pikë tangentohet me unazën e brendshme, unazën e qytetit, edhe mundet me pas parkingje cilat i shërbejnë xhamisë madhe, edhe ndihmojnë trafikun. Po ashtu të njëjtën kohë nëse ngritet numri, domethënë i personave, domethënë me besim besimtarëve, domethënë me besim islam, atëherë në njëjtën kohë kemi xhaminë e madhe, kemi 3 xhami tjera, tash me një intervenim urbanistik duhet me lidh këtë xhaminë e madhe me sheshin Nana Terez, domethënë me pjesë e qytetit vjetër, me këto 3 xhamit me hamamin, ku krijohet një interakcion mes gjitha këtyne xhamive, edhe paramendon një ditë bajrami ose një të premte ku keme mia njerëz, kur hapet të gjithë kjo dhe ndërlidhen gjitha këto elemente në atë pjesë, çfarë ndjenje, më thonë, ka një impakt shumë të fortë, po ashtu unë e shoh edhe këtë në aspektin kombëtar, në aspektin kombëtar që shqiptarët, më thonë, janë të fesë kristiane dhe të fesë islame. Kjo sheshi, ndërlidhja, më thonë, prej tash xhamisë madhe atje, mundet me zgjat këtu te Grand Hoteli edhe për të me shku deri te katedralja. Domethënë e kemi një sheshin më të frekuentuar në Kosovë, që me mia njerëz ecin çdo ditë. Tash paramendohet ndërlidhjen, domethënë e ke edhe ndjenjen, reprezentimin e çka do të thonë shqiptar, domethënë që ne kështu që është një pikë shumë strategjike, shumë që për fat mirë mendoj që ende është e lirë, di që është projekti, për momentin është projekti aty për treg, më thonë mirë po ai projekt që ekziston mundet vetëm të adaptohet edhe të inkorporohet në këtë projektin e ri për xhaminë e madhe. Kështu, arkitektura e xhamisë ka qenë super diskutueshme për një kohë të gjatë, sepse janë zgjedhur 3 projekte, asnjëri prej tyre nuk është i aplikueshëm, është një projekt tjetër që ka ardhur, që dyshohet të jetë kopjem i një xhamis tjetër. Ka pas projekte edhe prej emrave më eminent botëror si Zaha Hadid, po edhe arkitekt tjerë shqiptar në fakt që kanë pas xhamia moderne, domethënë të vitit ku po jetojmë, shekullit 21 e jo të kthehemi në shekullin 18 apo 19. Çush e shet këtë pjesën e arkitekturës? Po gabim është. Po shiqo, unë gjithmonë tash duhet me u thellu çka do të thonë me kon musliman, çka do të thonë feja islame, çka të mëson
feja islame, si o ardhë në më thonë, para 1500 vjetë, feja islame. Feja islame është më thonë, 500 vjetë mas fesë katolike, mas kristianizmin, edhe ka qenë në Arabin, atëherë në gjithë ato pjesë si një renesancë, një revolucion në aspekt shkencës, në aspekt hulumitimeve të ndryshme, pikërisht feja islame i ka pru gjitha ato inovacione, kanë qenë inovative, edhe ajo ka qenë baza, edhe për atë arsye edhe njerëzit kanë fillu me ju bashkangjit këtij religioni, që ka qenë progresiv, që është progresiv, edhe arkitektura, gjeometria e xhamive të ndryshme në përbot, e ka reflektu ato të arriturat që kanë ndodhur si rezultati i kësaj feje, i këtij besimi. Edhe ma merr mendja që është një farë mënyre mëkat tash nëse na e bojmë një copy-paste, sikur një McDonald's, e merr atje dhe qet këtu një diçka që është atje, që nuk ka kur gjë të baj, me çka do me thonë me qenë ashtu edhe nashta edhe i besimit islam, se atëherë nuk e kanë marrë një kish edhe me bo për shembull xhami, edhe pse ajo ka ndodhur edhe në shumë vende, mirë po janë mundu me ato gjeometri, me gjana treja, edhe atëherë tash na mas 1500 vjetë me thonë okay, pe marrim këto dhe pe qesim këtu, që ndoshta nuk ndërlidhet me gjenet tona, me qenonit shqiptar, pse na mos me u thellu ato në analiza, që do me thonë me konë musliman shqiptar, i trojeve i lire, i traditës, i kulturës tonë, i përdorimit materialeve që janë në trojet tona, edhe me i hyja asoj analize dhe me nxjerrë diçka inovative, diçka tre që i përmbush gjitha funksionet e xhamisë, hapësinat ku çka është xhamia, në xhami shkon aty mëson, mëson, merr informata, ka ndihma sociale, takim, kryerje me ritualeve e tutje, janë gjitha këto funksione që munden brenda xhamisë tre, mirë po mundet me qenë një inovacion që ne mos të kopjojmë, po të jemi lider tash me qu përpara se çka do me thonja e një hapësire ku shkon edhe lutesh ose edhe falesh ose që është xhamia. A kemi humbur shansin që me qenë një pikë referuese në Evropë me një xhami të re, ndoshta hajde po marrim shembull se ka qenë më të diskutueshme në Kosovë projekti i Zadit, a kemi humbur çet shans që me pas një projekt të tillë, me qenë ndoshta pikë turizmi kryesore, pse vetëm pse është një projekt. Shiqo, unë nuk ma merr mendja që e kemi humbur shansën, mendoj që nëse marrim këtë punë seriozisht, nëse kemi seriozisht, faktikisht nëse marrim veten seriozisht, se ajo çka ka ndodhur tregon që na veten se kemi marrë seriozisht. Po lojmë njerëz me lut me neve, ose na po lujmë me vetveten, s'po i marrim veten seriozisht. Nëse ne marrim veten seriozisht, e krijojmë mundemi shumë lehtë me kriju procesin, me asociacionin e arkitektëve që ekziston këtu, në Prishtinë ose me bua dhe internacional, edhe me marrë iniciativë për një konkurs të ri ndërkombëtar, mirë po me i vum pak ta parametrat, ndërlidhja e çka do me thonë me qenë shqiptar musliman, jo diçka tjetër musliman, se është do me thonë shqiptar musliman. A i përvjen mund përparim Rama me bu një projekt? Pa tjetër, me gjithë zemër e shpirt, po. Faleminderit shumë. Faleminderit.